funduam një takim shumë frytëzënës me Komisionin e Venecias, të cilët janë në Shqipëri, për paketën e ashquajtur anti-shpifje. E them frytëzënës sepse ne besojmë që Komisioni i Venecias do dali në një opinion objektiv ndaj edhe mbas takimeve që kanë pasur gjatë gjithë ditës së sotme, me palë të ndryshme interesi. Sigurisht, ne ishim në këtë takim si pjesë e opozitës reale, të cilët ku shfaqëm qëndrimin tonë kundër paketës anti-shpifje, ku të dyja ligjet, qoftë ligji për AMA-n dhe ligji për AKEP-in, janë të hartuara në mënyrë jo transparente, vetëm me qëllimin e vetëm për të kontrolluar dhe atë pjesë të medias, pra median online, kritike të qeverisë dhe të kryeministrit, ta asaj medie e cila deri më sot ka bërë transparencë të aferave korruptive dhe të bërjes palë të një pjesë të qeverisë me krimin dhe me krimin e organizuar, dhe kjo është mënyra e Edi Ramës dhe e qeverisë për të kontrolluar dhe këto media. Pra atë çfarë nuk mund ta blej, atë çfarë nuk mund ta zotëroj, atë çfarë nuk mund ta presionoj, Edi Rama po kërkon që ta kontrolloj nëpërmjet këtyre dy mediave, të cilat po i paraqet si paket anti-shpifje. Qëndrimi i Partisë Demokratike dhe qëndrimi i opozitës është që këto dy ligje duhet të anulohen. Nuk duhet të përmirësohen, pa ato duhet grisur, pra të anulohen. Çdo gjë që pretendon qeveria tashmë gjendet është pjesë e legjislacionit aktual, ndaj nuk ka nevojë për dy ligje të tjera, të cilët nëpërmjet veshjes me kompetenca të dy trupave, pra të AMA-s dhe të AKEP-it, të cilat kontrollohen totalisht nga qeveria, Edi Rama po kërkon të kontrolloj pra mediat online. Ka tentuar qysh në ditën e parë që ka ardhur në pushtet Edi Rama për të kontrolluar mediat, për të kontrolluar zërat kritik, tashmë po e bën në të gjitha mënyrat, qoftë nëpërmjet ligjeve, apo kontrollit të bordit të AMA-s, apo kontrollit apo emërimit të personave të ti besnik në krye të AMA-s dhe të AKEP-it, ashtu siç bëri me kontrollin e AMA-s, duke emëruar në të krahun i tij të djathtë, pra shefin e tij të protokollit, pra njeriu i tij, atë po kërkon të bëj edhe nëpërmjet emërimit të fjalim shkruesve apo të personave që janë në varësi direkte të Edi Ramës për sa i përket kryesimit të AMA-s. Ajo çka dua të përsëris është që qëndrimi i Partisë Demokratike, qëndrimi i opozitës, është që këto dy ligje duhet të anulohen, këto dy ligje duhet të grisen, sepse janë ligje të cilat janë antikushtetuese, janë antidemokratike, janë dy ligje dhe, të cilat në fund të ditës janë anti-europiane. Kjo është edhe arsyeja për të cilën këto dy ligje duhet të anulohen në mënyrë urgjente. Edhe njëherë dua të theksoj që ne besojmë që opinioni Komisionit të Venecias është do jetë një opinion objektiv, ndaj edhe i bëjmë thirrje qeverisë dhe kryeministrit që të zbatoj opinionin e këtij komisioni kur të nxjerrë për paketën anti-shpifje. Faleminderit.